Bretkosa shqiptare është një lloj endemik për Ballkanin, e cila qendet vetëm në brigjet e detit Adriatik, duke filluar nga mali i Zi deri në gjirin e Vlorës. Një prej habitateve më të rëndësishme të Bretkosës shqiptare është gjiri i Vlorës, me dy komplekset ligatinore të tij: Vjos Nart dhe Oriko. Bretkosa shqiptare gjendet në mjediset e ujrave të ëmbla dhe lidhet ngushtësisht me mjedisin ujor. Ndarja e të njëjtit habitat me llojet e tjera favorizon kryqëzimin midis tyre duke dhënë pasardhës hibrid e duke rritur kështu vështirësinë e njohjes së llojit. Bretkosa shqiptare ka disa tipare dalluese. Ajo ka madhësi mesatare trupore që shkon deri në 7.5 cm dhe lëkurë të gjelbër të errët ose kafe të hapur. Përgjatë kurrisit vërehet prania e një vije të hollë gjatësore, ndërsa fshikësat e zërit tek peshkujt kanë ngjyrë gri ose të gjelbër. Ajo luan një rol shumë të rëndësishëm në ekosistem. Pozicioni i saj në rolin pregrabiqar siguron balanca në rrjetën ushqimore të organizmave. Ushqyerja me invertebror ndihmon në mbrojtjen e kulturave bujqësore nga popullatat e insekteve dëmtues, ndërsa ushqyerja me alga e bimujore mundëson qarkullimin e lëndëve ushqyese. Të pasurit një lëkurë të ndjeshme ndaj ndotësve në mjedisin ku qendet, shërben si indikator i gjendjes së mjedisit. Bretkosa shqiptare kërcënohet nga mungesa e ujrave të kalimit nga një habitat në tjetër, sëmundjet e shkaktuara prej mikroorganizmave, të cilat shohen në ngordhje masive, specjet aliene të introduktuara në basenet ujore që ushqehen me larvat e bretkosave, humbja dhe fragmentimi i habitateve si rezultat i ndërhyrjeve në sistemin e kanaleve të kullimit dhe drenimin e kënetave, intensifikimi i bujqësisë nga përdorimi i praktikave jo të mira, duke sjell ndotje të ujit nga pesticidet e shumta. Mungesa e një plani menaxhimi ka çuar në mbledhjen dhe grumbullimin në masë, duke sjell dëmtimin e popullatës së llojit. Edhe pse ekzistojnë konventa ndërkombëtare dhe dispozita ligjore të cilat rregullojnë menaxhimin dhe mbrojtjen e llojit, popullata është në rënje. Referuar listës së kuqe të IUCN, që nga 2004, bretkosa shqiptare klasifikohet si lloj i rrezikuar. Ndaj duhet kushtuar një interes i veçantë për ruajtjen e bretkosës shqiptare.